Ne eci është edhe një akt simbolik që tregon që jeta vazhdon, që ne duhet ecim, ta çojmë përpara dhe e gjithë fushata jon bëhet në një frym optimiste, pozitive, pra për t'i dhënë shpresë. Edhe ngjyra roz është zgjedhur për të dhënë shpresë të gjitha zonjave që janë dhe mendoj përderisa ne akoma njerëzit shkojnë tek mjeku në një fazë kur smundja është avancuar, kemi nevoj akoma që të ndërgjegjësohemi, jo vetëm thjesht për ta ditur çfarë është kanceri i gjirit, por për të bërë vizita periodike. Kultura jonë e cilësoj shëndetësore akoma lë për të dëshiruar. Dhe nuk është për të thënë gjithmonë që zonjat në zonat rurale apo në zonat pashvilluara. Ne si organizat kur kemi pasur mundësinë të jepnim kupona për të bërë mamografi falas, kam lutur dhe mi kesha të mia dhe nuk pranonin. Pse? Preferoj të mos ta di. Kuptova dhe zonjën Elida ku preferoj mos ta di. Preferoj mos ta di. Kan frikën për të mësuar përgjigjen. Po, po, sigurisht. Ajo është. Shpes pasaj ka dhe shumë gojdhëna që jo po të shkosh, jo po... Po si hiqet kjo frikë, Dona? Se dakord? Frika vjen, sigurisht është personale, por edhe ndërgjegjësimi, informimi ndërgjegjësimi, por edhe rasti si që është zonja Elida që të dalin të flasin publikisht. Është shumë e rëndësishme kur mesazhet jepen nga persona që e kanë kaluar. Për shembull, shoqet e juaja kanë shkuar për ta bërë mamografinë? Jo, nuk kanë shkuar ta bëjnë mamografinë, se duan që të vinë kavaj. Mamografia, të vinë në kravat, jetë një mamografi e lëvizme, se shiko, do të gjithë kanë mundësi. Shumë e drejt, kjo është të vinë, për, shiko, popullata jo në shivogër. Të por zë e rida. Le të shkoj, ose të fokusohen në qëndra, dhe t'jenë 3-4 qytete më të afër, ta të shkojnë të bëjnë. Dhe këtë ka ndorë mjeku familje si të ketë një grafik pra, të regull. Pra, nuk është mungon dëshira, thoni, jo, por janë kushtet. Jo, ka njërës që dhe nuk lëvizin do të. Moshat e mëdha nuk lëvizin do të. Qartë. Ka njërës me arsye nga më të ndryshme, me fëmijë të vegjël, që nuk lëviz do të harxhojë gjithë ditën diku. Që dhe të dërgoj atje, mjeku familjes ka protokollin, bë një grafik të regull, dhe ti ke datën dhe orën për ta bërë mamografinë. Dhe kjo është një ekzaminim shumë i saktë. Fakti që është falas është akoma më mirë, pastaj unë di një rast që një njohur a ime në kavaj ka quar mamane vetë. Edhe ka thonë, me që përbë mamaja ta bëjë dhe unë. Ajo fatkisish nuk është sotë, dhe doktorë thë, mamaja është mirë, problemin e këti. Pra, problemin e këti. Pra, është e nevojsh në kontroli, por e para fare është që ti, unë, në këtë rast, larkë qoftë e kju, të di që unë duhet të kujdesem për veten, mos e le, unë fëmijëve të mi u them, bëje një, pap test bëje, këtë bëje, se tani mësova dhe unë, duhet t'i bëjmë. Brezi i ri që rritet sot, rritet me kujdesin, e ka, më ndryshe kulturën pra, të kujdesur. Pra të themi që nëse e kapni shpejt këtë problem, këtë mas e cila ju ka prekur ju, atëherë mund t'ja dilni me sukses dhe nuk keni pse të keni frikë nga vdekja. Me të gjitha. Le të jetë ky mesazhi që mbyllet dhe bisedën për sot. Është i vetmi tumor, mendoj unë, që ty t'jep shanset nëse ti e kap në kohë dhe kujdesur, ti e fiton jetën, e fiton. Me shumë mesazhi bukur dhe me këtë rast edhe e mbyllim këtë bisedë. Kur do ta bëni marshimin Dona e fundit? Si vjet marshimin do ta bëjmë në Berat, në qytetin e bukur të Beratit me 14 tetor në orën 12, kështu që përfitojmë nga rasti, të ftojmë kushdo që ka dëshirë të jetë pjesë e marshimit. Është një moment shumë që ne edhe celebrojmë pak ato vullnetarët e Fjongos së Roz, por edhe për zonjat që janë duke kaluar kancerin gjinin, që t'jen pjesë një organizimi që bëhet për to. Që që mendoj po, të bashkangjiten pse jo dhe të gjithë partnerët e tyre, vlezrit, që janë në familje. Janë të rëndësishëm, ata të